Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani është takuar këtë të njëjtë me kryesuesin e Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë, Jan Borg, të cilit i ka thënë se shteti që ajo udhëheq është në ballë të progresit në rajon sa i përket sundimit të ligjit dhe demokracisë. Lajmi u bë i ditur nga zyra e presidencës përmes një komunikate për media, ku njoftuan se Osmani dhe ministri i punëve të jashtme të Maltës kanë diskutuar për bashkëpunim me institucioneve të Kosovës me OSBE-n. Përfshir mbështetjen e OSBE-s në të kaluarën dhe bashkëpunimin aktual me institucionet vendore, presidenti Osmani u informua mbi prioritetet e ministrit Borg, si kryesues i si vjetshëm i OSBE-s, thot në njoftim. Përveç këtyre në takim është diskutuar edhe për raportet bilaterale midis Kosovës dhe Maltës, antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, si dhe për zhvillimet e fundit politike në rajon. Në diskutim me ministrin Borg, presidenti ka thënë se Kosova vazhdon të jetë në ballë të progresit në rajon dhe më gjerë, sa i përket forcimit të sundimit të ligjit dhe demokracisë, si dhe promovimit të drejtave të njerëzit. Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mandu Thaçi ka thënë se rezultati që kryeministri i Kosovës Albin Kurti do të marrë në zgjedhjet e Maqedonisë së Veriut do të jetë më i dobët se ai që ka marrë në zgjedhjet parlamentare të Shqipërisë në vitin 2021, ku kandidatët e lëvizjes vetëvendosje kishin marrë një numër tetë të vogël të votave. Thaçi ka folur edhe për ndërhyrjet e Kurtit në zgjedhjet presidenciale dhe ato parlamentare të Maqedonisë së Veriut, duke i dhënë mbështetje të hapur koalicionit opozitar të partive shqiptare. Vlen, nuk e kam shqetësimin minimal të rezultatit. Rezultati i tij në Maqedoninë e Veriut do të jetë edhe më i keq sesa në Shqipëri. Të vetmi siklet që unë kam është kjo që ai me veprimet të tilla i vë faj Kosovës, faj që nuk e ka Kosova, theksoi Thaçi. Me këto veprime sipas kreut të PDSH-s, ai mendon se shqiptarët e Maqedonisë së Veriut nuk e kanë nivelin e pjekurisë politike, mos të hyjë edhe më thellë kulturore, se forca e tij dhe e Kosovës për të ndihmuar shqiptarët e Maqedonisë në raport me forcën e Evropës dhe Amerikës është zero. Tregtari kryesor shtetëror i armëve në Serbi, Jugo Imports (DPR), ka eksportuar armë në Izrael me një vlerë prej 14 milion euro gjatë muajit mars, sipas të dhënave të Checkpoint, një portal që mbledh informacione tregtare të shtetit serb. Igor Novakovic, drejtori i kërkimit të qendrës ndërkombëtare dhe çështjeve të sigurisë, ka deklaruar se këto dërgesa ka të ngjarë të ishin pjesë e një marrëveshje të mërparshme. Klauzula fshehtësisë ekziston ndoshta për të parandaluar prishjen e imazhit të Serbisë, në një kuptim që mund të interpretohet si mbështetje për luftën izraelite kundër Hamasit, theksoi Novakovic për Al Jazeera. Kjo lëvizje është ndjekur nga Rjeti Ballkanik i gazetarisë hulumtuese, i cili më 12 mars ka raportuar se Serbia ka bërë të paktën dy dërgesa të mëdha armësh ose municionesh në Izrael, që nga sulmi i Hamasit në tetor 2023. Raportet tregojnë se eksportet në Izrael nga Jugo Imports (DPR) janë rritur gradualisht nga viti 2023, duke filluar me një shumë prej 540.000 eurosh në tetor të atij viti dhe duke vazhduar me një eksport të vlerës 510.000 euro në shkurt të vitit 2024. Megjithatë, të dhënat nuk japin informacion mbi licencat e reja të eksportit të lëshuara nga shteti serb për periudhën në fjalë. Nën kryetari i LDK-s Lutfi Haziri ka thënë se qëndrimi i partisë së tij në mënyrën se si të shkohet në zgjedhje është dërheqja e kryeministit Albin Kurti. Ky vit do të jetë zgjedhor, se sa muaj do të shkurtohet mandati do të varet nga mënyra që shkakton këto zgjedhje. LDK-ja beson që akti i dërheqjes së kryeministrit Kurti është mënyra më e duhur për t'i hapur udhë zgjedhjeve parlamentare 2024, potencoi Haziri. Ai thotë se qeveria Kurti nuk ka krijuar konsensus për asgjë. Prandaj, sipas Azirit, as tani nuk është e besueshme që të ketë dialog për shpërbërjen e kuvendit. Vetëvendosja ka interesa për një mandat kalendari politik e jo suksesi që determinon këtë mandat. Kurthi politik që me shpërbërjen e kuvendit të ndërtoj konsensusin për zgjedhje është vetëm arsyetimi që Kosovën ta mbajë të ndarë politikisht në pozicione bardhëzi. Për asgjë këto 3 vite nuk ka ndërtuar konsensus. Përkundrazi, nuk ka dialog politik me opozitën, nuk ka dialog social me sindikata, nuk ka dialog as me shoqëritë civile. Pra kush beson që do të ketë një dialog për shpërbërjen e kuvendit? Askush nuk i beson kësaj, sikurse askush nga fqinjet BE, NATO dhe SHBA, madje vetë raportuese e KE, tashmë i kërkon zotime me shkrim. Qeveri që nuk besohet, sepse prodhon vendime dhe lajme që sjellin mosbesim, theksoi Haziri.